Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Rekomandohet heqja e certifikatës së vaksinimit në kufi të Maqedonisë së Veriut. Zëdhënësi i Komisionit për Sëmundje Infektive, Zlate Mehmetović, tha se do të rekomandoj heqjen e detyrimit për certifikat COVID-19 si kusht për hyrje në vend. Mehmetović sqaroi se kjo do të vlejë për të gjithë shtetasit. E dini që gjatë muajve të kaluar kemi hequr certifikatën për dalin nga shteti. Tani e heqin dhe certifikatën që kërkohet për hyrjen në shtet, pa marrë parasysh nëse janë shtetës e tan apo të huaj, tha Zlate Mehmetović, zëdhënës i Komisionit për Sëmundje Infektive. Rusia ka interes nga konfliktet e ngrira në Ballkan. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski tha për Dipres se gjatë agresionit të Rusisë ndaj Ukrainës, antarësimi në NATO ka patur rëndësi të madhe për Republikën e Maqedonisë së Veriut, veçanërisht për ekonominë e saj. Ne jemi një vend i vogël, siguria jonë garantohet nga të gjithë anëtarët e NATO-s, gjë që ka shumë pasoja pozitive për shoqërinë tonë si dhe për ekonominë tonë, sepse investitorët e huaj, veçanërisht ata në sektorin e infrastrukturës, e din se janë në një vend të sigurt të mbrojtur nga NATO, tha Kovacevski. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut i referua interesimit të vazhdueshëm geostrategjik të Rusisë në Ballkan. Ndikimi i saj përmes mediave, duke përfshirë dhe disa parti politike, ka qenë gjithmonë i pranishëm, tha kreu i qeverisë. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Putin pranon për herë të parë humbjen. Presidenti rus u largua hapur objektivit të tij për një kontroll total mbi Ukrainën. Putin e bëri të qartë se fokusi tani është vetëm në rajonin e Donbasit në linjet e vendit, ku separatistët pro-rus luftojnë që për vitin 2014 me forcat e Kievit. Qëllimi ynë është liria e njerëzve që jetojnë në Donbas, të cilët ndjejnë se kanë një lidhje të pashkatrueshme me Rusinë, tha Putin, i cituar nga New York Times. Përmes tërheqjes nga rajoni i Kievit, Moska shpreson të shpëtojë fushatën e saj me një përqendrim në Donbas, ku luftohet që pasi Putin vendosi të aneksoj gadishullin Ukrainas të Krimes, pasaj Moska mbështet separatistët në këtë rajon. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky poi më erdhë se një betejë e vështirë do të zhvillohet në lindje, dhe se Rusia është duke mbledhur trupa dhe pajisjet për një ofensivë masive. Rajoni. Paga minimale në Kosovë duhet të jetë 400 euro bruto, shefi grupit parlamentar të Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tajiri, komentoi vendimin e qeverisë për rritjen e pagës minimale në 264 euro bruto. Ai tha se paga minimale duhet të jetë 370 euro neto. Ky vendim është dhe një pazotësi e qeverisë për t'u përgjigjur gjendjes së rëndë në vend, ka shkruar Tahiri. Ndryshimin në ligjin për urdhrin e punojësit social në Shqipëri. Këshilli i Ministrave miratoi përcaktimin e procedurave, kritereve dhe afateve për ndjekjen e programeve të formimit të kualifikimit profesional, pashtu dhe afatet e vazhdimit të profesionit dhe antarësimit në urdhrin e punojësit social për individët që nuk kanë edukimin dhe formimin profesional minimal. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastiriu tha pas mbledhjes së qeverisë se ky krijon mundësim të krijohet afati kohor dhe periudhë e dur për të gjithë kualifikimet e nevojshme për ata që kanë realizuar ciklin e parë të studimeve apo të dytë, duke krijuar kështu dhe afatet përkatëse 4-vjeçare dhe 3-vjeçare për të realizuar këto kualifikime brenda këtyre kritereve që përcaktohen në këto vendime qeverie, tha Manastirliu. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.